Kryeministri Sali Berisha zhvilloi sot një takim me homologun e tij çek Peter Neças, ku deklaroi se qeveria shqiptare do të mbështesë investimet çeke në Shqipëri. Gjatë një konference të përbashkët për shtyp, Kryeministri Berisha theksoi se homologu i tij çek dhe vendi i tij mbështesin integrimin e Shqipërisë dhe të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Kryeministri më garantoi mua se kryeministri, qeveria dhe vendi i tij mbështesin plotësisht perspektivën europiane të Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Unë e sigurova kryeministrin se për qeverinë time dhe vendin tim, projekti i integrimit në Bashkimin Evropian është projekti më kryesor dhe më i rëndësishëm sot. Dhe ne e marrim këtë si një proces tërësisht të bazuar mbi meritën dhe performancën. Ne diskutuam gjërësisht mbi intensifikimin e marrëdhënieve tona në të gjitha fushat, në fushën e arsimit, kulturës dhe në çdo fushë tjetër. Në zhvillimin e mbetëshëm të marrëdhënieve ekonomike midis dy vendeve tona. Kryeministri më garantoi mua se ai dhe qeveria e tij do mbështesin fuqishëm biznesin çek në projektet e tyre për të investuar në Shqipëri. Kryeministri shoqërohet nga një grup i fuqishëm biznesesh dëshmi, kjo e vendosmërisë qeverisë çeke dhe kryeministrit për të nxitur dhe inkurajuar investitorët çek që të investojnë në Shqipëri. Unë e garantova kryeministrit do bëjmë gjithçka që historitë e investimeve çeke në Shqipëri të jenë historitë vërtet, suksesit vërtet. Kanë shumë arsye kompanitë çeke që të investojnë në Shqipëri. Fakti që aty ku krijohen problemet, ne i diskutojmë së bashku në mënyrën më transparente, për zgjidhjet më të drejta dhe më të ndershme, është në favor të kësaj që themi. Nga ana e tij, kryeministri Çek Neças vlerësoi bashkëpunimin midis dy vendeve, ndërsa kërkoi që të zhvillohen më tej marrëdhëniet ekonomike. Se ndërkë vëllë miragje vë rëmëci në shikë zajmë një këstahu, se ndërkë rozvijë vëzajmë në obhodnjë vinjëra, se nëu do Albani. Jam të nëqo që gjithashtu zhvillohet edhe bashkëpunimi ekonomik në midis kombëve tona. Kemi interes të zhvillohet bashkëpunimi ekonomik, gjithashtu dhe investimet çeke në këtu në Shqipëri në disa fusha specifike. Si qështën kryqërë shikoj zhvillimin edhe investimet në energetik edhe në minerat, në përpunimin e mineraleve. A i theksoj gjithashtu se vizita shërben për nxitjen e marrëdhënieve mes Çekisë dhe Shqipërisë. Kryeministri Çek konfirmoi mbështetjen e vendit të tij për integrimin e Ballkanit Perëndimor dhe të Shqipërisë në Bashkimin Evropian.